A e dini se cila është mënyra më e mirë për të paguar me këste një smartphone? Duke kombinuar ato me planet e One Unlimited. Tashmë në One.al ju mund të shfrytoni katalogun e smartphoneve më të mirë në treg, kjo sigurisht bazuar edhe në nevojat tuaja, çmimet e të cilave ju mund t'i paguani lehtësisht duke kombinuar me paketat One Unlimited. Për më shumë informacion, mjafton që të klikoni në One.al ose të vizitoni dyqanin më të afër të One. Ushtria kineze dhe personeli i shtetit fatkesisht nuk do të munden të drejtojnë një Tesla të re elektrike, kjo për shkak se qeveria kineze është shumë e friksuar se ky automjet mund të bëjë lik informacione të rëndësishme apo sensitive të qeverisë kineze. Kjo e fundit është shprehur në një report të Wall Street Journal, që ndihet shumë e shqetësuar në fakt për këtë teknologji të re. Kjo për shkak se Tesla është e pajisur me shumë sensor, me mikrofona, me kamera, me GPS që në rast do të përdoren nga ushtarët apo nga personel të shtetit. Këto informacione mund të shkojnë drejt e tek database-i i Teslës, ku mund të shpërndajnë informacione të location-it apo informacione të tjera si për shembull imazhe, video, të cilat janë sekrete nga qeveria kineze. Dhe në fakt me të drejtë, asnjë lloj qeverie në fakt nuk do donte që këto informacione të qarkullonin nga një shtet në një shtet tjetër, kështu që mendoj që Kina ndjet ndoshta më e sigurt me një kompani që informacionet i mban po brenda shtetit. Ky në fakt nuk është një lajm i mirë për Elon Musk, duke qenë se Kina është shteti me tregun më të madh në të gjithë botën për sa i përket shitjeve të makinave elektrike.